Mercenarët e grupit Wagner gjenden në Bielorusi, thanë të shtunën zyrtarët Ukrainës dhe Polak një ditë pasi Minsk u njoftoi se ata po stërvisnin ushtarët Bielorus në juglindje të kryeqytetit. Wagner gjenden në Bielorusi, shkruajtën në një mesazh në rrjetin Telegram zëdhënës i agjencisë ukrainase për kufirin Andriy Demeshenko. Ai deklaroi se ishin pikasur në Bielorusi grupe të veçanta të zhvendosura nga Rusia. Disa luftëtarë të grupit Wagner kishin bërritur në Bielorusi që të martën, i thanë agjencisë së lajmeve Reuters, dy burime të afërta me luftëtarët. Sipas presidentit rus Vladimir Putin, kjo zhvendosje e grupit Wagner drejt Bielorusisë ishte pjesë e marrëveshjes që i dha fund rebelimit në qershor, kur mercenarët morën kontrollin e një shtabi të ushtrisë ruse, marshuan drejt Moskës dhe për pak e futën Rusinë në luftë civile. Drejtuesi i grupit Wagner Prigozhin nuk është parë më në publik që kur u largua nga qyteti jugor rus Rostov-on-Don. Në orët e vona të datës 24 qershor, Polonia njoftoi këtë muaj se po përforconte kufirin e saj me Bielorusin për të përgatitur ndaj kërcënimeve të mundshme.